Që që me folë për nonën, menoj se jemi shumë të vegjel. Fakt, unë du me thonë, para se mu fut të nona ime që o ma mira në botë, du me thonë se qenja e shqiptarve sot ekziston falë nonave shqiptare. Është mesin e shumë nonave të Kosovës që i ka përballu shumë sfidave. I ka përballu sfidave kur jenë arrestu 3 djemë, i ka përballu edhe presionive kur i ka vizitu djemë të burgët ma famkeqet Jugoslavis, duke filluar prej Goljotokut nga burgët ma famkeqet në atë ko, ku ka qenë një vla, Staragradisht, Gospić, Shibenik, e kështu më radhë. Është një nën që s'është nënshtrue edhe në atë kohë kur 10 rajer policia serbe ka rrethu shtëpinë tonë, në ka bastisë, në ka kërku neve, edhe është mesin e nonave që shumë ka pas Kosova, që i ka përcjell djem të luftë dhe do më dhonën nuk ka qene pendume. Asë njerë nuk ka thonën mos, gjithmonë ka thonë kujdes. Bashkë me babën e ndjerë që është tash, i cili ka qenë Gjermonie, të cilët faktikisht, nëse ne, katër vlazën dhe motra, e kemi një pik dirës të dhonën për këtë vand, është rezultati mbështetjes nonës edhe babës. Në atë periudën kur peqë ty të ratë të jesh burri shpis, i zoti shpis, ke qëndruar me nonën dhe motrën. Qëfar bisedoje me nonën atëherë? Qëfar të thonë të a? Kujton diçka nga ajo periud kur tre vlëzrit i kishe në burg? Po që që... Si e përbalon të ajo këto? Unë nuk e di, nuk e mo mend që të ndënjër ajo para neve që ishim tri, se motrën pak paspeje, ajo i pëke ndoni shaj se mërzitej. Pavarësisht unë, kur këmë jem bon vetë prindë, do më dhonën vazhdimisht e menoj se qka ka mundën me përjetu nona. Do më dhonën kur 3 djemë ti ka pas, do më dhonën për burqe dhe sfida tjera mas. Unë të ashtim vetë prindë, i kom fëmit e rritur, 2 student, edhe kur vonohën dhe njerë në qytetë, i thirrim telefon, do më dhonën se marakosëm, si shdo nona. Kosovën e lirë. Imaginoj atëherë. Domo në atë kohë. Pra to, thash, jo pëso nona jame, po është nona ma mirë në botë, mesin e shumë nonave, të cilët në faktë kanë nërujt shqiptarizmën në Kosovë dhe në trujet shqiptare në ishë Jugoslavi. Sepse, si do që t'jetë, du t'me pranu një të vërtet, se babalarët kanë lëvizën, kanë dalë jashtë, dhe jenë ataku me kulturat ndryshme, veçanërish në ishë Jugoslavi. Mirën po, pavarësisht atyre kulturave, atyre veseve që kanë mujtën me marë në bashkjetjesën, që ka qenën, do më nuk ka mujtën me deportuet të fëmijët shqiptarë për shkak të rujtjes e traditës, do më nënë që kanë bo nëna ose gruja shqiptare, për thamë me termin ma të gjënë. Pra ndaj, unë pëmenoj që ne, shoqëria jonë, asë njerë, edhe nimi vjetë me pas jetë, nuk mujmë me u shpërblyje nonave cilët e kanë dhoni kontribut jarë zakonshë për me qenë këtu ku jemi. Fonte në atë ko, bëj kujdesti, je i ri, duhet shpi. Unë, jo rasisht ishte dhe jo foto, sepse pastaj, naturisht, me që i vlazët ishin në burg, unë dujke me vazhdo rrugën. Dë më dhonën edhe me që edhe si rajon ne jemi në pjesën ku lidhët me Shqiprinë, shumë lëvizje që u bonin nga Kosova në Shqipëri dhe nga Shqipëria në Kosovë, kuptot lëvizje ilegale, do më në kalonin edhe për mes shpis tonë, dhe me një farforme unë fillova të mirem me gjërat të mëdhjave, ose me gjëra të burrave, edhe pse isha do më dhonë 15 vjeqarë. Pra shtëpia jo në vazhdojt mbetet një nga stretë, dëmon e ilegales, naturisht unë gjitha to peripeci pasi baba vazhdojnë të ishte në gërbit, dëmonën i kumë të kalu edhe mendimën e shokve edhe bichve, veçanërisht shokve që ishin gjenerat ma djetër, që ishin gjenerat e vlezërve, të cilët asë njerë nuk në kalon vetën. Dhe për kundër presionit, për ndjekjes të regjimit, të policisë sërbëve dhe
argatëve tyne vazhdimisht për them, sepse Serbia pandimën e ndonjë shqip folësi nuk ka mujtën me bon ato që e ka bon, ne nuk kemi nalën. Pra, ne kemi vazhdu në 84-ën, pra, në fund 84-ës kanë dalë të tre vllazit, me njerë ka koincidu, du më dhënë, sepse dy kanë qenë ka 3 vjetë, ky që e ka, i tretë e ka djekë flamurin, ka qenë 5 muaj, mirë po vujtja dënimit ti i ka ardhë me një moment ku, du më dhënë, thuje se për një kohë kanë dalën. Dhe ka fillu jeta,